ardhja e këtyre testeve, a do të shkoj kaj shpejt tek qytetarët? Dhe pyetja ime e dytë ka të bëjë pikërisht me nisjen me 20 dhjetor të kryerjes së këtyre testeve nga mjekët e familjes. A është kjo një rëndesë e tepruar ndoshta për këta mjekë të cilët gjatë gjithë këtyre muajve në fakt kanë patur nën kontroll këtë situatë sa i përket pacientëve që janë kuruar në kushte shtëpie dhe si do veprohet me pacientët të cilët kanë simptoma dhe janë të izoluar në banesë? Do shkojë mjeku i familjes që ta kruaj këtë test apo vetë qytetari duhet shkojë drejt poliklinikës për të kryer testin për të kuptuar nëse është ajo apo jo i prekur me COVID? Atëherë shumë shpejt telegrafisht. Për momentin do vazhdoj e njëta skemë që ka vazhduar deri sot. Pra qytetarë do telefonin 127, por testet e shpejta deri në 20 dhjetor që ju përmendët janë si thuaç një mundësi plus e epidemiologëve për të parë vatrat e nxehta. Mbas 20 dhjetorit do shpërndahen edhe në qendrat e kujdesit shëndetësor, që janë qendra shëndetësore ose kujdesin parsor. Kujdesin parsor. Dhe do bëhet një planifikim nga mjeku i familjes. Absolutisht nuk mundet që mjeku i familjes të kapit të gjitha rastet në banesë. Do ketë një ambient të veçantë në qendër shëndetësore, ku qytetarët do vinë të bëjnë testin e shpejt me planifikim. Po në momentin, më fal, po në momentin kur pacienti ndoshta është në faza, ndoshta ka temperaturë, në faza më të rënduar të kësaj të smundjes, do duhet të dalë nga banesa sepse kemi shkuar në shtëpi. Pra, ideja është që personi duhet të qëndrojë izoluar. Grupet e epidemiologjisë nga fillimi i nga 8 marsit deri sot vazhdojnë të shkojnë në shtëpi për ditë makinat tona që do vazhdojnë ta kryejnë. Kjo është nga 20 dhjetori, duhet shkoj miku i familjes. Nga 20 dhjetori deri në mbarim të pandemisë, grupet epidemiologë do vazhdojnë punën e tyre në shtëpi për raste të rënda, për raste që nuk lëvizin dot, për raste që nuk kanë. Por është edhe mundësia që qytetari ta bëjë tek kujdesi të shëndetësor.